Nuk mendoj se di shumë, po si ka qenë fëmijëria jote? Deri 5 vjeç ka qenë tani, unë kam e sigur nëse unë e mbaj mend apo janë ato gjëra që mua më kanë thënë që më bën të kem këtë përshtypje, po ka qenë pak e vështirë, duke qenë se unë kam kaluar hepatitin, më shpërsëritur 4 herë, kam qenë në rast shumë i rrallë, kam qenë më falë mjekët i kanë thënë mamë tim që është mrekulli që është gjallë, sepse kam qenë në rrezik për jetën, dhe kështu ka lindur pastaj tek kujdesi shumë i mamit për ushqimin, edhe më mbrapa kur unë ushërova, le të themi, po ishte gjithmonë ky rreziku, duhet kisha një regjim dhe një kujdes shumë të madh, nuk duhet dilja, të luaja, të vrapoja dhe unë nuk kam pasur një fëmijëri shumë nuk po qaj po thjesht. Po kryesisht. Nuk kam pasur një fëmijëri shumë të gëzuar nga kjo pjesa sepse nuk dilja, kam qenë shumë introverte, shumë palluqe, shumë e mbyllur. Nuk çfarë bëj si kalon ditën? Në shtëpi. Fati im ka qenë që për 3 vite ne kemi jetuar në Bukuresht, nga mosha 6, 3 vite ca, 6 deri në 9 vjeç e gjys, 10 vjeç, ajo pastaj ka qenë periudha më e bukur jetës time.